Pa është Allah së të ndërshëm, është të bujaria me a ja falë dikujt. Për nga meri sallallahu aleyhu wa sallam, sot me një hadith, a nuk ka dikush, a nuk ka mundësi dikush, që të batë si kur Abu Dham Dham. Kush ishte Abu Dham Dham Allah së të ndërshëm? Ishte një sahabi, kur vinkë e me fletë në dyshek, thëke, ja Arap, s'kam pare, ja Arap, s'kam ketë, ja Arap, s'kam ketë me undimu njerëzë, ja Arap, e jap sadaka, ja fali shdo kujt, që më ka hinder hak, që më ka përgëju, që më ka që tiftira, që më ka, i ka mbarë të fjallë të mija, që i ka dëfërmu fjallë të mija, sot që arra, ja fali, për ja fali, për ja fali, vjen shpalja për nga merit a.s. për këtë sahabi, për amëndoni sa zemër gjonë në vlesë të ndërshëm, në edhe kur në idhënon në dikush me vite hidhrimin e mbam, në zemër dhe të në tëmë ju hakmar, pas taj për nga meri s.a.s. dhe të aska dikush që të bëhat si ki sahabi që të bëhat bujar Allah së të ndërshëm.